Ende pa I dëgjuar të gjitha palët në Tiranë, Komisioneri për Zgjerimin dhe Fshinjësinë e Mirë Oliver Varhelyi e kishte idetë të qarta. Na duhet reformë besueshme zgjedhore. Ky do të jetë testi dhe puna për të do të jetë test edhe për konferencën ndërqeveritare që besoj do të mbahet si vjet. Në krah të kryeministrit Rama theksoi se askujt nuk duhet hequr e drejta për të zgjedhur nëse do të garojë vetëm ose jo. Gjithë debati ka në thelb një çështje, koalicionet. Përsa kohë që koalicionet pas zgjedhore nuk do të ndalohen, atëherë ne mund ta shikojmë atë ligj me një mendje të hapur, por nuk mund të kufizojmë të drejtat e të zgjedhurve për të formuar koalicione para apo pas zgjedhjeve. E ndërsa Varhelyi e bëri të qartë kushtin e Brukselit edhe në kuvend, mos funksionimi I gjykatës kushtetuese, a është një kusht që mund të mbesë Shqipërinë në klasë? Shqipëria nuk mund të penalizohet. Sepse ka bërë spastrimin shumë të madh. Plotësimi kërkon kohën e vet, ka proceset e veta. Kush do të kapet, do kapet edhe ne do vazhdojmë punën. Ka shumë mësuam duke u përgatitur për dasma dhe krushit nuk na erdhën, saqë tani kemi lënë përgatitjet për dasma, nëse do na thrasin ne gati jemi të veshur edhe ulemi dhe vazhdojmë punën. Agenda e Eurokomisionerit vijoi me presidentin Meta, I cili njoftoi se do të rikthejë në parlament ndryshimet e njëanshme sipas të kodit zgjedhor. Garancia që kreu I shtetit I dha me vete Eurokomisionerit ishte se zgjidhja do të vijë nga populli shqiptar dhe zgjedhjet e 25 prillit do të jenë referendum ndaj atyre që luajnë me integrimin. Stacioni fundit I Varhelyit ishte Selia Blu. Lulzim Basha pas takimit tha se reforma zgjedhore u ndryshua në mënyrë të njëanshme. Në shkelje të kushtetutës, pa marrë parasysh kërkesën për mendim nga OSBE Odir, ky akt, sipas Bashës, cënon standardin e zgjedhjeve. Më herët komisioneri për zgjerimin takoi edhe përfaqësues të trupës së vetingut, ndaj të cilëve bëri thirrje që të ndalen sulmet e pandershme, madje I konsideroi ata heronj, që janë shumë të famshëm jashtë Tiranës dhe prej tij merren si shembull.